në ndishtni në kanalin të në YouTube duke bërë subscribe. Ndëroj jetë në betej me flakët mbi 20 mjek dhe pacient në spitalin COVID. Thëllohet në gjarja në spitalin COVID në Tetov, mediat në Macedoni bëjnë me dje se dheri më tani i dyshot për të pak të njëzet humbje jete mes të cilëve mjek dhe pacient dhe djetrat të tjerë të plagosur, Pjesa e spitalit ku kanë qenë të shtruar pacientët me Covid është dheku plotësisht ndërkohë që po punohet nga forca zyrtare fikse. Familjarët të përhumbur për përpiqen të kontaktojnë me të afërmit e tyre, ndërsa nuk dihet ende asgjë zyrtare për fatin e pacientëve dhe të mjekëve, të cilët kanë qenë në godinë në momentin e rënjes së flakëve. Kryetaria e komunës së Tetovës, Teuta Arifi, nga Spitali i Tetovës ka thënë se nuk dihet ende numri i saktë zjarri shpërtheu në spitalin modular në Tetov, për të cilin në mesin e muajit prill është raportuar se janë konfirmuar gabime gjatë ndërtimit. Si pas një shkrimi në media, thue se firma e cila ka kryrë punot në duhet i më një noj vërejtjet. Vërejtjet kanë të bëjnë me dysheme dhe disa gabimet të tjera infrastrukturore, është dëna fatë prej 5 ditësh që të sanon gabimet të ndodhura gjatë nërtimit të këti spitali modular, rrëm dhe uj ka, për sistemin e oksigjenimit jemi në kontakt me firmën nga ku kanë thënë se për 2-3 ditë mund të vendoset. Sistemi ka ardhur deri tek infektivja dhe mund të lidhet. Në rast se nuk dalin probleme të tjera, javën tjetër shpresojmë se do të vihet në përdorim, deklaroi aso kohë drejtori ekonomik i klinikës së Tetovës, Artan Etemi. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.